Sapo kam përfunduar një komunikim intensiv me partnerët europian dhe amerikan dhe jam sot në këtë moment para jush për të ndarë me ju lajmin e mirë. Pas komunikimit më të fundit, të rakorduar përmes komisionerit zgjerimit Johannes Hahn, është rënë dakord se roli i misionit ndërkombëtar do të jetë një rol rekomandues, vendimarrja mbetet tërësisht në duart e institucioneve shqiptare dhe kjo do të mishrohet në Kushtetutën e Shqipërisë me një dispozitë tranzitore. Po kështu, nuk do të përjashtohet asnjë qytetar shqiptar nga konkurrimi mbi bazën e hamendësimeve, opinioneve, por vetëm mbi bazën e fakteve dhe provave sipas ligjit. Konkludimi në këtë mënyrë i këtyre dy çështjeve, të lëna si litar jashtë për fat keq në negociatën e të hënës ndark, është edhe konkludimi me sukses i betejës të Partisë Demokratike për një draft kushtetues në përputhje me Komisionin e Venecias dhe bazuar mbi propozimin e zonjës Nuland. Kjo betejë e fundit ka patur dy qëllime: të mbrojë kushtetueshmërinë. Parimin e shenjtë se askush nuk mund të ketë pushtet pa pasur llogaridhënie. Ka patur në qendër të saj të drejtat dhe liritë themelore të njeriut, si ADN-ja e Partisë Demokratike, si vetë motivi i krijimit të saj dhe motivi sot dhe nesër i të gjitha qëndrimeve të saj politike. Nuk mund të presim, as nuk duhet kërkojmë që Europa na trajtojë si të barabartë, në qoftë se jemi gati të pranojmë veten tonë poshtë standardeve europiane dhe normave euroatlantike të drejtave të njeriut dhe të kushtetueshmërisë. Ndaj, kemi bërë këtë betejë. Pas shumë betejave tjera të fituara e të mishruara në një draft standardit europian dhe euroatlantik, në një draft që reflekton dhe mishron plotësisht rekomandimet e Komisionit Venecias, siç e kemi thënë prej ditës parë. Beteja ja vleti. Shumë miq dashamirë mbështetës, demokrat, por jo vetëm. Në këto ditë kanë pyetur, kanë dhënë mbështetjen e tyre dhe kanë shtruar me admirim apo me pikpyetje se cili ishte motivimi për këtë debat të madh, për këtë betejë të jashtëzakonshme të Partisë Demokratike. Ju them se qëndresa jonë dhe besimi im i palëkundur në një arritje pozitive, një konkluzion pozitiv të procesit, bazohet në dy bindje të thella. Spari se shqiptarët meritojnë një standard europian në çdo aspekt qeverisjes tyre, e në veçanti në fushën e drejtësisë. Dhe asgjë më pak se ç'bën për Europën dhe për Amerikën nuk mund bëj për Shqipërinë, sot dhe nesër. Kjo është bindja ime e thellë personale. Si njeri i ekspozuar ndaj këtyre vlerave dhe të mirave që këto vlera sjellin për shoqëritë perëndimore dhe i vendosur të jap kontributin tim prej ditës time të parë, e në veçanti sot në detyrën e lartë kryetarit opozitës, që shqiptarët mos kenë asgjë më pak se standardi perëndimor, se standardi europian në qeverisje dhe në drejtat e njeriut. Bindja ime e dytë ka qenë se partnerët tanë të çmuar, aleati ynë strategjik Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimi Evropian nuk mund e nuk do të pranonin kurrë asgjë më pak se standardet dhe normat, parimet që i kanë bërë shoqëritë e tyre të përparuara, të suksesshme dhe individet e tyre të fortë dhe me dinjitet përballë shtetit dhe gjithçka forcë tjetër. Prandaj nuk jam lëkundur në asnjë çast
jo për kryeneqësi, as për kokëfortësi, as për populizëm, po sepse të hiqja dorë nga këto dy bindje, do të thonte për mua të hiqja dorë nga vetvetja. Do të thonte për Partinë Demokratike të pushonte se ekzistuari si forca politike që e nisi rrugtimin e saj për Shqipërinë se gjitha Europa, për liri dhe demokraci. Por sot, kjo betejë përmbushet me një fitore. Jo fitoren e Lulzim Bashës, as fitoren e Partisë Demokratike, por fitoren e çdo shqiptari, duke nisur nga kryeministri apo presidenti i vendit e deri te qytetari më i thjeshtë i Republikës, të gjithë barabartë para ligjit. Ndaj jam krenar dhe do ta luftoja këtë betejë 10 herë në qoftë se do të vjesh atë njëjtat pozita, sepse konkluzioni mund të ishte vetëm një: fitore e standardit evropian. Tani kjo betejë ka përfunduar. Dhe unë jam sot këtu për t'ju deklaruar shqiptarëve se Partia Demokratike është e gatshme që nesër të bashkojë votat në Parlamentin e Shqipërisë për draftin kushtetues të versionit hibrid si të miratuar të hënën në darkë me 2 çështjet e zgjidhura sipas dakordësisë me komisionerin Han. Tani është koha për bashkim. Ndasitë politike do të vazhdojnë të ekzistojnë. Problemet e mëdha që na ndajnë ne dhe qeverinë nuk mund mbulohen nga asnjë akt politik, por akti politik i nesërm nuk është në emrin tonë. Është emër të çdo shqiptari e shqiptare, është në emër të gjeneratave që dhanë e luftuan për një drejtësi të pavarur, për një Shqipëri demokratike dhe të shtetit ligjor, dhe është mbi të gjitha për fëmijët dhe të palindurit akoma të shqiptarëve që meritojnë dhe sa takon Partisë Demokratike dhe mua do të kenë një vend të standardit evropian. Asgjë më pak nuk është e mirë për Shqipërinë dhe shqiptarët. Ju falenderit. Përshëndetje gjithëve. Besoj është një moment lehtësimi për të gjithë shqiptarët, për të gjithë qytetarët dhe qytetarët e këtij vendi, cilët tani më e kanë marrë lajmin se Partia Demokratike i është nënshtruar vullnetit të hekurt të popullit shqiptar dhe vullnetit të hekurt të partnerët tanë strategjik që bashkë me shqiptarët të çojnë përpara një reformë historike që i hap rrugë revolucionit në sistemin e drejtësisë, për përmbysjen përfundimtare të kastës së të korruptuarve dhe të inkriminuarve që mban peng drejtësinë në këtë vend. Dhe është kënaqësi të ndaj me të gjithë ju tekstin e mesazhit që unë, kryetari i Kuvendit dhe kryetari i opozitës, kemi marrë nga Bashkimi Evropian nëpërmjet komisionerit Han. I dashur kryeministër, i dashur speaker, i dashur kryetari i Partisë Demokratike. Në vijim të bisedave telefonike me të tre ju, dje dhe sot, do të doja të përsërisja pikat e mëposhme të të quajturit propozim hibrid, të cilat i keni në tavolinë. Këto pika janë vijat e kuqe për komunitetin ndërkombëtar, sikundër e kemi nënvizuar në i vimësi përgjatë gjithë procesit. E para, roli i
operacionit ndërkombëtar të monitorimit duhet të ketë një bazë solide të lishme brenda Kushtetutës së Shqipërisë. E dyta, unë e nënvizoj, siç kemi thënë për gjatë gjithë procesit, se operacioni ndërkombëtar i monitorimit do të bëj rekomandime që nuk janë ligjërisht të detyrueshme dhe këto rekomandime do të përbajnë arsyetimin përkatës për qëndrimin e marrë bazuar në kriteret e përcaktuara nga legjislacioni. Unë besoj se ne mund të vijojmë tani mbi këtë bazë. Siç e diskutuam, ju lutem, konfirmoni përmes një përgjigje të këtij mesazhi në mënyrë që votimi në parlament të bëhet nesër. Që do të thotë se vijat e kuqe ishin aty, janë aty dhe do të mbeten aty të palëvizura me votimin unanim të Kuvendit të Republikës së Shqipërisë. Që do të thotë se falë këtyre vijave të kuqe, kjo reformë ka garantuar vijën mbrojtëse nga çdo përpjekje për të penguar revolucionin në drejtësi me mjetet e korrupsionit politik apo financiar. Dhe dua po ashtu të jap përgjigje gjithë atyre që patën një moment shqetësimi që ma përçuan dhe përmes mesazheve lidhur me shpalljen e fitores nga kryetari i Partisë Demokratike. E para, jam shumë i gëzuar që Partia Demokratike u bë pjesë e kësaj fitoreje të madhe për Shqipërinë dhe për shqiptarët. E dyta, jam shumë i gëzuar po ashtu që përpjekja delirante për të shpallur luftë Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimit Evropian rezultoi një fllus kësapuni. Dhe e treta, duhet ndaj me ju faktin se ky është drafti i reformës kushtetuese dhe në këtë draft nuk lëviz absolutisht asgjë për sa i përket dy çështjeve që mbajtën peng këtë proces deri në këtë orë të fundit. Pranisë apo përfshirjes së operacionit ndërkombëtar të monitorimit në kushtetutë dhe rolit të operacionit ndërkombëtar të monitorimit. Për të parën, jemi të qartë. Për të dytën, po lehtësoj përkthimin e asaj që u dëgjua më parë nga kryetari i Partisë Demokratike, duke lexuar këtë draft kushtetues deri dje të anatemuar si komplot kundër sovranitetit të Shqipërisë. Drafti thotë: vëzhguesi ndërkombëtar ushtron këto detyra. A. Jep rekomandime lidhur me kualifikimin dhe përzgjedhjen e kandidatëve për pozicionin e anëtarit të komisionit etj. B. Paraqet gjetje dhe mendime mbi çështje që shqyrtohen nga komisioni etj. Dhe C. U jep Komisioner Republik rekomandime me shkrim për të paraqitur ankim. Q. Kanë të drejtë të marrin të gjithë informacionet me njëherë, të dhënat për personat dhe dokumentet e nevojshme me qëllim monitorimin e procesit dhe rivlerësimit. Pra, të dashur motra dhe vëllezër, sot të gjithë do të ndjehemi të lehtësuar
jo vetëm për faktin që reforma historike nesër do të kaloj me konsensus, pasi thirrjen e historisë nuk ka mur shurdhërie që mund ta përballoj, po dhe për faktin që sidoqoftë në Shqipëri nuk mundi të formsoj asnjë grupim i cili do të mund ta damkoste vendin ton me një njollë të pashlyeshme si një vend ku betejë politike zhvillohet mes një pale që është me Bashkimin Evropian, Shtetet e Bashkuara dhe gjithçka bota demokratike projson, dhe një palë tjetër që vën pikpyetje themelet e kësaj bote. Duke i falendëruar të gjithë për kontributin e jashtëzakonshëm, duke shprehur mirënjohjen për të gjithë popullin shqiptar, presioni i cilit është ndjerë në të gjitha poret e elitës politike shqiptare, më vjen shumë mirë që si piktor vijat e kuqe mbetën thellësisht të kuqe. Shumë faleminderit.